Dua të them diçka interesante edhe për perimet. Ne renditemi të dytët në Europë në konsumimin e perimeve. Është Kroacia me 302 kg plus konsum vjetor dhe është pastaj Shqipëria me 298 kg konsumin vjetor të perimeve. Interesante. Ky konsumim është si shkak edhe i varfërisë. Është për shkak edhe të çmimeve të ulta që ne kemi në krahasim me rajonin dhe me vendet e Europës. Këtu dua të të pyes. A kemi ne vërtet një ndryshim të tillë se mbaj mend kur kemi bërë së bashku temën e fruta perimeve? Atëherë edhe ti patë një lloj revolte që ne në cilësi e konkurrojmë patjetër një vend, ndoshta edhe të Bashkimit Evropian. Po ndërkohë nga ana tjetër kur vjen puna ke çmimet, në fakt, po ta krahasosh me çmimet e vendeve të tjera, janë fruta perimet janë shumë lirë. Po po ta krahasosh me pagën që një shqiptar merr, është janë jashtëzakonisht. Pra, raporti pra që është në lidhje me pagën janë të shtrenjta. Janë shumë shtrejt. Po pse ndodh kjo pra? Pse ndodh? Pse duhet të vi mua fruti i pasionit shumë shtrenjt kur ja e prodhon ti? Ti e prodhon në Shqipëri. Tani, unë prodhoi sasi të pakta. Mirë, mirë, po flasim për... E zëmë se mund të ketë shumë si puna jote në të ardhmen. Po besë që do bjerë çmimi. Do bjerë çmimi, sepse ndodhë konkurenca dhe jam arim do me thënë shtonë dhe sasia. Po për flasë për çmimin e rushit. Çmimi rushit është, besoj tani, është diku tek 1.000-1.500 lek të vjetra, po ka dhe me 2.000 lek. Dhe po ta krahasosh me vendet e Europës, atje është jashtëzakonisht shumë shtret. Është mbi 3-4 euro. Ose po flas për perimet. 3-4 euro kilja e rushit? Kilja e rushit. Okay. Ose ndërsa këtu te ne është 100? Është sa shkon? Është 100-150 shkon dhe 2 varet sipas. Shkon edhe 200. Shkon edhe 200. 2 euro. Shkon edhe 2 euro. Varet zona, domethënë. E kuptoj. Ose për shalqinin. Shalqini po shitet me 50 lek të vjetra kilogrami, po flas një çmim mesatar. Ndërsa në vendet e tjera të Europës është diku nga 1 euro deri në 1.5 euro kilogrami. Ama ne kemi avokadon, a mund të rritet avokadon në Shqipëri? A, mund të rritet, janë bërë disa testime, besoj që në një të ardhme mund të... Vërtet, mund të kemi edhe avokado, se avokado këtu të kene për shembull është pjesë e kësaj dietës së gjeneratës së re, po ndërkohë është e shtrenjtë. Është e shtrenjtë, po shtohet në fakt hapësira për të konsumuar fruta është zgjeruar, dhe mundësia për të kultivuar po zgjerohet.